Kosova do të nisë testimin masiv të popullatës për COVID-19. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri i Shëndetësisë Armand Zemaj gjatë vizitës në tendat e qendrës kombëtare të Kosovës për transfuzionin e gjakut. Masat janë të hapura, masat kanë ndodhur para 2 javëve dhe lirimi i tyre tash konsiston në atë që mos kujdesin e përgjithshëm të majtës e distancës, së bartjes së maska o higjienës dhe inkubimi tash vetëm ka dalë në sipërfaqe dhe në ditët në vijim. Kjo është diçka e pritshme. Ndërsa rikthim nuk do të ketë. Asnjëherë ne do të shkojmë rreth menaxhimit të kësaj situate dhe eliminimit të COVID-19 në tërësi. Sipas Zemaj, të gjitha rastet e paraqitura ditëve të fundit janë raste kontakti. Ai shtoi se me miratimin e manualit do të ketë më të lehtë mbikëqyrjen për parandalimin e rasteve, ndërkohë që ka përmendur edhe mundësinë e hapjes së aeroportit të Prishtinës. Ne do të tentojmë që mos kemi rikthim të masave. Edhe në logjikën, edhe në punën tonë nuk do të ketë rikthim të masave. Ne dëshirojmë të ecim përpara me hapje të reja dhe t'ja u mundsojmë edhe qytetarëve të vendit aktivitetet e tyre, sidomos në këtë pjesën e verore. Ju e dini që Mergata është tash në vlugun më të madh të ardhes së tyre, qoftë përmes rrjeteve toksore dhe tash duhet të shohim mundësitë edhe përmes asaj ajrore. Zemaj ka bërë thirrje për kujdes dhe ndërgjegjësim të qytetarëve për mbajtjen e distancës, pastërtisë dhe përdorimit të maskave. Deri më tani në Kosovë janë konfirmuar 1437 raste me koronavirus, 928 janë shëruar, ndërsa këtë të diel është shënuar viktima e 33 me këtë sëmundje.